Jemi rikëthyrë në studio, kombi unë ka përjetuar një periud historike të vështirë që në histori korrespondon me regjimin komunist. Me njerë kur dëgjojmë këtë term shumë prej nesh në avinë mëndje disa karakteristika, mendimet të hidhurat të cilat kanë lënë në fakt të gjurëm në jetet e shumë shqiptarve. Për posa anës teoriko historike, kërë regjim në këndështrimin biblik duket se ka qënë me një ndikime dhe sfond të erët për shkak të situatës që kryoj në vendë janë shkruar e po shkruan shumë shkrima apo libra nga përjetues të regjimit apo thjesht intelektual studiues. Sonte, në këtë kuadër, kemi kënajsin të prezentojmë librin më të fundit, me titull Thyë i fortesat e komunizmit, që në fakt që në titull duket aqë sa tërheqës edhe mjaft dhe përtues e qlirues. Për këtë libr kemi tëftuar sonte vetë autorin, pastor Arjan Larashi. Mirëse erë dhe pastor në studio. Mirëse gjithë. Në të të kemi këtu e të flasim për këtë libr. Librin më të rritë si. të shkruar nga ti, urime, suksese. Falem Si është përitor kjo liber, pastor? Si kanë qënë reagimet e njërzve? Ata që i kanë lezuar, kanë shprejur mendime shumë të mira, janë prejkur, edhe kanë thënë që nuk e prisnim që të ishte kështu situata shpiriterora në ne dhe vërtet, eksiston në ne kjo situatë shpiriterora dhe kemi nevoj shumë që të qlirojme është libri gjashtë që ke shkruar. I gjashtë, po. I gjashtë në radhë. Si i mori iniciativen për këtë libër, apo si e vendosi Zoti në zemën tënde, dëshiren pikërish për këtë temë? Po, është e rëndësishme të them, pas i përgjët shërbezës time, 24 vjeçare si pastor, në kishën unë gjilore bilisht, jam hasur me shumë mentalitete negative që vinin nga komunizmi gjatë predikimeve, gjatë shërbesave, gjatë disiplinimit, procesit të disiplinimit, këshillimit pastoral që kemi patur me besimtarët. Ne kemi parë që këto mentalitete të tilla komuniste kanë dalë në pah. Edhe i lutesha Perëndis, i thoya Zot, ku është? Ku fshihet kjo punë? Cila është të rënja e, e këtij procesi e, e kësaj mënyre të sjellurit të besimtarëve? Dhe Zoti më ka folur shumë qartë apo çorase që kanë qenë shumë shumë specifike, edhe që me një herë më kanë drejsuar mendjen dhe kam thënë, "Au, duhet patjetër të shkruhet një libër në lidhje me të gjitha këto vërtetesa." Për shembull, ë uh, kishim patur momente të tilla që ë uh, besimtarët kërkonin të formonin një grup dhe të tjerit i quanin armiq besimtarët e tjerë, mm -hmm. pra të krijonin grupazhe dhe ata që ishin në kundërshtim me këtë grup në botë kuptim në tyre, ose në doktrinë në tyre, rrëtë themi, filoni dhe i konzeroni shumë shpetë armish dhe kryoni një hapsir, një penges komunikimi me ta. Nuk i konzeroni si besimtarë, si njëres të shpëtuar. Pra, ka probleme dhe cilat sot në kishë e kësojnë, dhe pikërish nga kjo eksperiencë jam nisur që të shkruaj këtë libë. Pra, këtu është gjithë shkat që ke shkruar është shërbesa jote 24 vjeqara ato që farë ka folur. zakonishti ato që farë të fleti i shkrua në diku, apo ka qenë një përmledhe shumë gjërave në këto vite, mendjen të ndë më pas erdi momenti. është një prekje nga fryma e shendë. Mm -hmm. është një nëziti nga fryma e shendë. Nuk e di si dhe tjertë drejtojnë për të nisur një liber, personalisht ka një nëziti dhe tjilë. Fryma e shendë me fletë dhe për këto 15 fortese e më ka folu në mënyrë të qartë, duke i parë dhe nga eksperiencës si shtash dhe duke i renditur një për një, për nga rëndësia. Dhe i pari e para fortesë është kulti individit, që është një nga fortesat si thua që e mban të gjithë pjesën tjetër të fortesave si një formë piramidale, pra është në majë të kësaj forme piramidale, kulti individit kulti individit. Pa. Dhe në fakt me që më ndodhet kjo pjesë, pra një ndër pika që ke trajtuar është kulti i individit, që në fakt Bibla i referohet i dhujtari. Cil, si, si mund të alidhim këto fenomen me komunizmi? Po, në fakt njërzimi e ka për natyrë që dhe ketë njërës që t'jenë shumë shpirëtëror. Edhe njërzimi do dhe ka shumë dëshirë që ketë njërës që ti drejtojnë ata ti t'jenë kreret shpirëtëror të tyre. Për shumë në komet në në India, apo njërës të t'jilë që guru, mm -hmm. apo njërës të cilët drejtojnë botën shpirëtërorit e njërzve të tjerë. Ky koncept është më tepër në lindje, por gjithashtu dhe në Shqipëri. Por më tepër, ky koncept u fuqizua me komunizmin, me mënyrën dhe sjelljen që sistemi i atëhershëm induktoi në të gjithë komunitetin shqiptar, duke dhënë këtë mentalitet të tillë që duhet me patjetër të kemi një Stalin në krye. Duhet me patjetër të kemi një Enver në krye. Pra duhet me patjetër të kemi të një njerëz të ndriçuar, një njerëz që të jetë shumë i dukshëm në komunitet, në shoqëri, një njeri që të ketë reputacion dhe do të dëgjojmë këtë njeri me pa tjetër sepse zeri i ti tij është një zë hyrnor. Dhe ne do t'i bindemi edhe në mënyrë të verbër madje. Bazën e ka dhe në Bibel, Absalomi për shembull, dimtë e Davidit kishin një dy prej tyre për Absalomi dhe vëllai tjetër kishin mentalitet tillë për të ngritur kultin e individit të tyre. Ëh. Mm -hmm. Para paraqisin vetveten me karroca, me me një breth njerëzish të fuqishëm, bënin një dukshmëri, shumë të dukur të kë, uh, Izraeli, të Juda, për të treguar që uh, ata kishin pushtet, kishin autoritet, dhe ishin njërës të ditur, njërës të zgjuar, dhe të gjithë njëzit duhet i ndishin me pa ata. Kurse në kishën e krishtit, krishti, Jezusi, është i pari, është kreu. Dhe sigurisht, lidershipi nuk është njëshi, lidershipi është një grup njërzish, dhe i që i konseron vetën si i pari, pastori, duhet të jetë i pari mes të barabartëva, Pra në këtë grup leadershipi, të gjithë së bashku të kenë unitet frimëror dhe të drejtojnë nga frimë e shenë. Kjo është mënyra se si drejtojt kisha. Dhe pikërisht, kjo mentalitet të pengon funksionimin e kishës në një mënyrë harmonike në leadershipin e vetë. Po, brënda këti libri, cilat janë pastor disa nga uh, parimet, uh, mund të themi, të komunizmi që në fakt binin ndesh me Biblën? Parimi parë që bie më të përndesh është parimi i mbështetjes në forcat e veta. Ky parim u fut aq thellë në mendjet e njerëzve sa edhe sot në kohën e sotme njerëzit thonë që në çështë të punon krau, dora, mendja, idhu po no, Siguro. Sa të punoj krau, siguro. Pra, gjithë mentaliteti i njerëzve këtu është që ti ja del me forcën tënde personale ti ke fuqi. Dhe të krishterët kur konvertohen, pra besimtarët kur bëhen besimtar, ë uh, fillojnë të mendojnë ndonjëherë në backgroundin e tyre për të bërë gjërat. Pra nuk i luten perëndis, nuk presin nga perëndia që të zbulojë vizionin e tij dhe planin e tij. Apo qoftë drejtuesi në kishë ndonjëherë marrin për shembull uh, një projekt apo një uh, një vizion që e diskutojmë vetë pa komunikuar me perëndin ndonjëherë dhe ky është problem sepse nëse ne nuk komunikojmë me perëndin, nuk e marrim prej tij. Atëherë pa tjetër plan hyj do të dalë një rrezor, nuk do të dalë një plan perëndie. Dhe është shumë e rëndësishme që dhe të krishterët vetë, vetë besimtarët, në jetën e tyre të përditshme duhet të kenë një marrëdhënie të ngushtë me perëndin, të dëgjojnë Zotin. Cili është vizioni i perëndis për jetën e tyre? Cili është plani i perëndis për jetën e tyre? në cilat shërbesat duhet të futen në kish. Çfarë duhet uh, ku duhet të përqendrohen ata? Çfarë duhet të bëjnë ata në kish? Në mënyrë që të jenë pjesë aktive edhe pjesë ndërtuese në trupin e Krishtit. Pastaj kemi edhe koncepte të tjera, barazia për shembull, mm -hmm. barazia në anën financiare, të gjithë duhet të jemi të barabartë. Parimi për shembull që ne duhet të marrim nga kooperativa, ne duhet të marrim nga ndërmarrja dhe jo që ne t'i japim, dhe ky koncept është i tillë edhe në kish besimtarët vinë dhe, dhe kanë një mendim të tillë që nga kisha duhet të marrësh me patjetër. Pra kisha duhet ty të të investojë, të finans, të jap financë, të të jap ushqim, të të jap mundësi punësimi. Dhe të gjitha këto e pengojnë mënyrën se si Perëndia e shikon funksionimin e kishës. Dhe besimtarët nuk mundet të futen në pozicionet ku Perëndia dëshirojnë që të fusë, Dhe me këto mendimet tila të mbarsura nga komunizmi, ata vinë për përfitim në kishë. Jo për të dhënë të ditën, jo për të dhënë kone të tyre, sakrifis e tyre për mbretin e përëndisë, right. trupin e tyre, madje, mm -hmm. si pas romakve kapitullit 12 vargun 1. Dhe ka dhe parimet tjera që pengojin, mm -hmm. pengojnë në shumë eh, natyren e kishës, atë natyre që përëndia dëshiron që kisha dhe ketë si një organizm, si një bashkësi, trupi i Krishtit në mënyrë që të ketë një mirë funksionim të vetë. Cila do të ishte ana pozitive nëse mund themi në këndë tuaj, se si shdo fenomen botror e dhe kjo loj regjimi ka pasur dhe disa gjërat mira nëse mund të themi? Ka patur disa gjërat mira, më kujtojt që kush në baron dhe shkolen, mm -hmm. të shkollën, pa ti të rekshtë punën të garantuar. Kishte një sistem të tjilë që studimi bëjë në mënyrë të organizuar, Pra, të drejta e studimit t'i e beshin në mënyrë të organizuar. Ajë sa kishtë e nevojë komuniteti, ajë sa kishtë e nevojë vendi, dhe në drejtimet që kishtë e nevojë ekonomia e atëhershme. Kështu që me një herë, sa përfundonit diku shkollën, vinte fleta e punës në shtëpi dhe t'i e disa mundësi. Ka fletë punë e këtu, në këtë fabrikë, në këtu zinë. E mirë koordinuar. E mirë koordinuar. Dhe të bundetare kanë qenë shumë të mira që sot në kone sotme, Vullnetarizmi është të tepër i vështirë për të inisuar. Njëzit e kanë vështirë që të punojnë në mënyrë vullnetare, duan me pati dhe që të paguen, të jive një pagis, pa dhe shërbenë, dhe kjo është dhe një koncept edhe në kishë. Përshkak se vullnetarizmi ka qenë një uh, ide shumë e mire komunizmit, por u dha në mënyrë tim ponuar, përshkak se u dha në mënyrë tim ponuar, atëherë induktoj të kënjërzit një mendim të kundërt me vullnetarizmin që të ashme në demokraci ne nuk na nevojitet vullnetarizmi. Ne duam para, duam lek. Për ndryshe nuk mund të përnojmë. Dhe është e vështirë që në kish të mund të presë që njëzit të shërbeni mënyrë vullnetara dhe për drejtusit, për pastorët, del te për e vështirë gjithashtu dhe momenti kura ta duhet që të vajosin dike, qoftë dhe aji të shërbeni mënyrë vullnetara, por duhet me pati dhe të sigurojtë një finans për atë, një mbështetje për atë, në mënyrë që ai më pas të vajoset dhe të fillojë të shërbejë. Ku ndërkohë fillimisht është vajosja dhe Zoti do të sigurojë në mënyrë hyjnore për këtë person që do të zgjidhet nga perëndia për të shërbyer në ekipin e drejtimit apo në një shërbes të veçantë në kishë. Ë drejt, mënyra se si ti i ke parë pari këto parime këto pikpamje, qoftë fshin ato pozitive dhe negative të regjimit komunizmit a mund të quajmë sfida që kemi apo mendjen e pa rinovuar një lloj komunizmi brenda shpirtit ton ku ne duhet të thyejmë ca pranga e fortësa në jetën ton. Qysh sa zgjohemi në mëngjes, ne si krishter përballemi me të gjitha këto fortësa. Marrdhënia e njerëzve në kishë, marrdhënia midis leadershipit, drejtuesve, besimtarve, krijimi i projekteve, i vizionit në kish, shërbesat të ungjillizimit dhe gjithçka tjetër sfidat që leadershipi mund të hasë në gjatë rrugës apo kishat mund të hasen gjatë shërbesave të tyre vetë të krishterët në jetën e tyre të përditshme, të gjitha këto kanë uh, një pikëtyje për të zgjidhur. Pra është një luftë frymërore që kemi për të zgjidhur në jetën e përditshme. Dhe kush është kjo lufta frymërore? është backgroundi ynë, janë mendimet që janë rënjosur në mendjen tonë, të cilat e kanë bazën nga këto mentalitete, Dhe gjithashtu dhe njeri u i brendë që përëndia ka themeluar dhe po themelon të këna. Pra fryma njeri u i brendë Dhe fryma njeri u i brendë fillon dhe konflikton me mentalitetet dhe mendimet. Një loj lufte. Po, ne duhet të transformojmë mendje si pas Romakve, kapilet 12, vargu 2. Pra duhet mos konformojmi me këtë botë, por dhe për për të transformojmi për mes të ripërtëritis e mendjes tonë që dhe gjemë se cili është i miri dhe i përqyëri vullneti përëndisë. Dhe ne kemi armë të frymërore si të krishterë, si pas 2 Korintasve kapitulli 10, vargjet 4 dhe 6, që mund të hedhin poshtë të shdo ide, shdo fortes, që hidhet, që hidhet kundër njohje së birit përëndis. Pra ne e kemi këta autoritet si të krishterë, që ne duhet i përdorim këto armë frymërora që Zotin a ka dhenë. Dhe si, duke edhu poshtë këto mentalitet e tila. Unë edhe poshtë, për shëmbëll, mendimin se të gjithë duhet imi të barabartë nga ana financiare në kishë unë shpalë të vërtetën për endim. Se ti ke thënë që uh, nëse pasuron dhe këtë, ti e pasuron. Dhe a i që pasuroj, do t'japë personit tjetër për të ndihmuar atë. Dhe bekimi nuk vjen njësoj të këtë gjithë. Bekimi sigurisht vjen në një mënyrë si pas zemrës përëndis, si pas plani përëndis dhe hirit të përëndis. Por kur vjen kjo finansë, ne, ne duhet të administrojnë mirë si pas planit dhe vulletit të zotit. Duke shpëndar dhe duke duruar dhe në njëzit që ka nevojë për këtë financë. Gjithë kush për nesh ka dhënë të veçanta, dhe në basë të dhe financët nuk vinë të bëra barta në gjithë se cili për nesh. Pra nuk do të timi mesi që kemi qenë dikur në kone komunizmit. Dikush mund të pasurojt dhe mund të pasurojt shumë, ma Por si do të beprojë, kura i pasurojt, duhet kërkoj urdësi përëndisë si të shpenzoj këto lekë në të mirën dhe në labdine përëndisë dhe në të mirën e të tjerëve për të ndihmuar komunitetin, për të ndihmuar njerëzit në nevojë, për të ndihmuar në vizionin që Perëndia ka për Kishën e vet. Shok të pjesë të kapitullit 15 në libër thot biografia e nxirr. Në fakt pa. biografia e njerëzve në regjimin komunist luante një rol shumë të rëndësishëm. Ë uh, si konsiston ky term ose kjo shprehje për biografi në Kishë sot? Dhe si duhet të jetë qëndrimi i? ka një lidhje me atë moment që ne shojmë të Korintasit, kur Apostol Pal i porosit Korintasit në letrën e dytë të ti, dhe i thot që uh, pranojeni atë person pra që kishtë e bërë një mëkat, i moral, me njërkën e vetë, pranojeni në bashkësi, sepse ne edhim strategjin e satanit. Dhe strategjia e satanit është kjo që një person që pendojt, disiplinohet nga kisha, bën një mëkat saktuar, pendohet dhe ai kërkon të kthehet në kishë. Strategjia e Satanit është që ky person të mos kthehet kur në kishë. Dhe çfarë ndodh? Në kishat postkomuniste, pra në vendet kur kanë qenë në komunizëm, në këto kisha ka një influencë të tillë që njerëz të tillë të mos pranohen ose të shikojnë me një sy tepër armiqësor. Të shikojnë me një sy që këta njerëz kanë biografi tashmë të në nxirrë. Dhe për këtë biografi, në mënyrë që ta pastrojnë, duhet një kohë shumë e gjatë në mënyrë që këta njerëz ta pastrojnë këtë biografi. Ha. Pa kisha të mund ta pranoj në gjirin e vet. Dhe influencon shumë, shumë kjo mënyrë disiplinimi e tillë, ashpërsuesa që njerëzit ngelen jashtë kishave, nuk mund të kthehen dot sepse kanë mëkatuar, janë penduar për atë mëkat, kanë shkuar madje kanë kërkuar që un dua të shpresh janë penduar dhe kisha ka thënë jo nuk duam dëgjojmë nuk duham dhe gjojnë për pendimin të në, se nuk e besojmë të ke bërë këtë më kata, po pse, sepse presin që të kërë një ko shenterimi, që të kërë një moment që këj person të jafë fryte, pa të të regoj vetë vetën që vërtet e shpenduar, kundër kua i fletë shumë qartë, unë jam penduar dhe e shpalë qartë që unë e refepa më kati më falë një vëlezër dhe motra, dhe sërish kjo kohë është të tepër e dhimbshme për njerëz të tillë pasi hiri perëndis ka nevojë mm -hmm. të derdhet me këta njerëz. Ëh. Shërimi perëndis ka nevojë të derdhet tek këta njerëz dhe për ata është e vështirë të shërojnë shpirtërisht. Ata fillojnë të marrin armësi nga kishës, mendime negative ndaj vëllezërve dhe motrave të tyre dhe largohen fare me mendime që ndoshta se kishton perëndia fare. Nuk jam i mirë pranuar. Cili duhet të jetë qendrimi, çu që duhet të kët një pastor në këtë rast? Në qoftë se persona të t'il pëndohen duhen pranua në kishë dhe duhet filluar procesi i shërimit shpirtëror për këta persona. Përse më katuan këta njërës? Si mundet të ndimoj lideshipi në shërimi shpirtëror të tyre? Që kjo më katë mos ndodhë më njëtë në ti. Në qovë se mund të këtë që një dërtuës apo një pastor, sigurisht aje ka umbur kualifikimin e ti, por do të ngelet në shërbesa dhe në pozicionet të tjera që aje mundet të kontriboj në trupin e krishtit, në ka të vërtet që është pendua dhe sigurisht dhe veprat do të të regojnë më pas për pendimi që këj person është penduar vërtet apo jo. Vepra do të vinë më pas në shërbesën e ti. Dhe kur këto vepra të bëndë dukshme, t'japet japet dhe mundësia që të shërbejë këj person. Dhe Biblia fletë për faljen. Pastor. Po, dhe të mirë besohet, sepse të gjithë ka bojnë, të gjithë më katojnë. Askush nuk është i përsosur në bretërin e përëndisë. Ndo për një shumë dhe drejtusit apo pastori mund të më gatojë. Mm -hmm. Pra të gjithë kemi probleme shpirëtërora, por hiri përëndis është i njitë për të gjithë. Hiri përëndis është i tilë që gjithë trupi i krishtit duhet të shkoj drejt njohjes së shpëtimtarit, drejt Jezusit. Dhe duhet të mos konformohemi me këtë botë, mos gënjemi nga mashtrimet dhe mentaliteti i botës. Por të përsosemi të shëntërojmi si pas e vesjanve kapitullit 4, deri në njohjen e Jezusit dhe në masën e shtatit të plotësisë të Jezu Krishtit. Ky është qëllimi që Perëndia ka, por për të gjithë kishën, jo për një grup njerëzish që mund të konceptojnë sikur janë më të shëndëruarit apo për të gjithë ata që janë rilindur shpirtërisht, për të gjithë ata që janë bërë krijesa të reja në Krishtin. Amen. E vërtet kjo që sa po the dhe bazuar në fjallën e përëndis, pastor. Kam një pytje, pastor, për gjitha ta persona që kanë jetuar në në regjimin komunist. Sa e leta apo e vështirë është si paste që këta të pranojnë Jezusin, duke qënë se kanë qënë, kanë jetuar ma të pengesa në mendje në tyra. Në kishën tonë në kemi patur njërës të tilë, ma dhe dhe që kanë qënë e komunist, me tesër partije, si që tu eshe në të ko. ko. Pra, për perëndin, shdoj gjë është e mundur. As një nuk është e pa mundur. Uh, është pak e vështirë sepse ata janë të mbrojtur me këto koncepte, por frymërisht, nëse frymë e shenjtë i prek ta njerës, ë uh, atëher këta mund të pendohen sepse është dhurat nga Perëndia. Pendimi, shpëtimi është dhurat nga Perëndia. Nëse Perëndia e vendos që ky person do të shpëtohet, ai thyen të gjitha barrierat, madje edhe këto barriera të mentaliteteve që kanë ngelur ende në mendjen e tyre, që vijnë me bazë nga komunizmi pra mundet që përëndia të ndryshoj dhe transformoj këta njërës. Pasaj, më pas, pasi ata pranojnë Jezusin, do da kemë pak vështirë derisa të edhin mm -hmm. posh këto fortesa. Dhe ky liber do të ndimoj jazakonisht në mënyrë që të qlirohen nga të gjitha këto backgroundet të tila. Sepse mendja duhet rinovuar, mendja jonë duhet transformuar. Uh, është edhe studim, do më tonë. Po. Me, do kuj të audience do t'ja këshiloj e ti? Për qëfar grupë moshash? Libri është ndërtuar në minurit të tjilë që uh, shpjegohet shumë qartë cila është fortesa, kuj ka bazën kjo fortesë që vjen nga komunizmi dhe më pas si ne mund të shlirojme nga kjo fortesë. Pra të shpar loj lutje mund të bëjmë na. Mm -hmm. Dhe ati ka dhe lutje model që i kryshteri mund t'i bëj këto lutje, është mirë që t'i bëjmë me zënë në fakt, sepse si romakve 10 lutja me zënë është dhe rëfim për shpëtim Pra është e rëndësishme që të, të bedë një shpallje, rëfim, uh, për para uh, bodës frymërore në mënyrë që i kishteri, të mund të uh, lejoj frumë në perendis që të transformoj e ta, të atë nga këto fortesa, dhe që kjo betej frymërore të fitohet pre perendis, dhe që mendja e ti të rinovohet, mendja e ti të transformohet në këtë ras. Pra i të vendos të rëmbejt të vërtetën, të kapet pas të vërtetës, të të rënjoset në e vërteta dhe të zbatoj njët një jetë në vetë këtë të vërtet. Po, pra është një liber studimi personal, por edhe në, në kish me grupe? Mund të bëhet, po, edhe në, me grupe, edhe në mm -hmm. kish me grupe të vogla, grupe të mëdha, personale, fillimisht është një liber studimi që është për kohën të ani, mund të them, është shumë liber i nevojshëm. Besoj shikur... që përëndje e kanë mm -hmm. zirë në një kohë të duhur, që shumë e nevojshme dhe e shohë që ne si kisha uh, vuajmë pikërisht në të tila mentalitete. Dhe kemi nevoj për një të shlirim total nga të gjitha këto mentalitete. Qëto pasash këtu, pastore, ke pasqëruar edhe në koherencë me vargjet biblike, nga kapituj të ndryshëm. Më përqenë të kjo pjesë a hapi shlirimi që ke personalizuar me pjesën e një lutje, që ke shkruar që mund të aboj një drejtues. Kur thot, po veqoj pak momente, thot, unë të falenderoj për dhuntit, që më ke dhuruar për mes frymës së shenjtë, falenderoj për shërbesën e është një vend bosh ku ti vendos shërbesën drejtuese ku shërben si pastor apo si po. si plak si dhjak, në cilën ke thirrur dhe ë uh, vazhdon lutja më poshtë specifike pa. në terma përkatëse, shumë bekim. Ësht janë dal lutjet për besimtarët, mm -hmm. për drejtuesit e kishave, pasi në çdo fortësë rësire ka një ndryshim lutje që gjithsesi duhet të bëj, sepse Dikush e koncepton në mënyrë tjetër, dikush në mënyrë tjetër. Dikush e praktikon atë fortësi e rësirë në një mënyrë tjetër, drejtuesi apo pastori, besimtari e praktikon në mënyrë tjetër. Për shembull, pastorin kultin e individit. Mm -hmm. ndonjëherë që të adhurohet, pëlqen ndonjëherë që i thon, "Pastor, po ti je më mi miri, ne të duam shumë ty dhe ke, a, ke parasysh një fjalë e tillë që mund t'i thuhet pastorit, e ngre lart atë dhe fillon dhe thot, "Au, ah, un jam i mirë vërtet dhe e pëlqen këtë lloj Mm -hmm. lëvdimit e tjilë. Dhe kjo fillon dhe nga dalë rritet rritet. Këshu që besimtari e vet ndërton një kult individi dhe a i duhet pëndohet për këta. Që a i ka ndërtuar një kult individi. Pra i ka par pastorin si një person hynor. Dhe më dhe i është i bajosur i Zotit, është i zjedur i përëndis, por që është i është që besimtari kërkon të angrerat të më lartë se pozicioni që përëndia i ka vendosur. Dhe kur kure ngre më lartë, a ka më këtu. Ka kriuar një kultur individi. Tu Dhe në shumë se pastori i ka pranuar këta, i ka erdhur mirë, mm -hmm. dhe i ka erdhur erdur racje, pranohet të vlerësojt në minurit të tjilë, që të ngrijet shumë, dhe që të vlerësojt dhe në autoritet njërëzor, atëherë dhe a i ka yrë në kultin e individit. Pra ka pranuar që tjetë një person që të krioj këtë autoritet njërëzor mbi të tjerët. Dhe që pasaj vazhdojnë me kontrol, me manipulime dhe me gjëratira që është pjesë e i botë kuptimi, është pjesë e kësaj fortese e rësire. Uh, ky liber është i vlefshëm vetëm për besimtarët pastor, ose në një farë mënyrë, qëfar ke dashur të shprejhësh në mënyrë të përgjithshme një mesaj për uh, kombin shqiptara, por për kulturën shqiptara? Unë besoj që ky liber është mishë të lezojt edhe nga politika. Uh -huh. Ky liber të mund të lezojt edhe nga uh, filozof, sociolog, apo të lezojt në mënyrë që të kuptohet, kush është mentaliteti kryesor që pengon shoqërinë, çfarë lloj fortese e pengon këtë shoqëri për tu transformuar? Dhe sigurisht Krishti është bekim për të gjithë kombet. Krishti është drita dhe për bekimin ekonomik të një kombi, mm -hmm. për transformimin e këtij kombi dhe kombi duhet të transformohet edhe në qoftë se shoqëria mbar fillon dhe rinovon mendjen e vet duke u larguar nga këto mentalitete të tilla. Misionarët për shembull e kanë të vështirë kur vijnë këtu, dhe hasen me një kulturë të çuditshme që për ta duket e pa kuptueshme ndonjëherë. Pse? Sepse nuk dinë që mbrapa kësaj kulture, tek të këtë krishterët, ekzistojnë këto fortesa erësire. Mm -hmm. Dhe thonë që si ka mundësi, pse filan besimtar u në këtë mënyrë, ose pse kjo kish po në, në, këtë mënyrë. Prandaj për ata është shumë e rëndësishme për misionarë që të njohin uh, që kishat tona kanë këto mentalitete që kanë nevojë për t'u shliruar, ka nevoj për t'u transformuar dhe që ata ty dhe të kuptojnë sa me qartë botë kuptimin e këti vende. E vërtet. Pastor, personalisht njëtën të tënde personale sa e vështirë ka qënë për të thyrë këto fortesa dhe besoj ka marrë ko ka qënë një proces apo jo? Ja? Në atë nuk shërbeja me liria në Krishtin. Pra nuk isha i përshëndrua në këtë shërbesën Freedom i Krajës Ministrisë Albania. Këti fondacioni me të cilën jam edhe drejtor, ekzekutiv, por përshka këta saj se kam hasur këto fortesa e rësire në shërbesën time si, si pastor, ato më kanë bërë që vërtet të kuptoj që janë shumë të nevojshme për të gjithë sot. Mm -hmm. Dhe nuk e ditë, janë baza e e ndryshimit e transformimit. Për mua më është dashur një kohë shumë e gjatë se kam filluar të predikoj vetëm për ato gjëra kam filluar të predikoj që pastori është njësoj si të gjithë besimtarët e tjerë. Kam filluar të predikoj që është i zgjedhur, mm -hmm. është i vajosur, jo të shikohet me një sy sigurisht një person hyjnor që duhet të dëgjojmë çfarë do thotë ai dhe ne ta marrim për bazat, atë, eh, sepse ne duhet të fokusohemi te Krishti, si të krishterë, dhe në qoftë se vjen një fjalë nga pastori që e besojmë që vjen dhe nga Krishti, po, atëherë duhet ta besojmë. Po në një, një fjalë vjen e ndryshme nga shkrimi shend, nga i shenjt, nga e vërteta, atëherë unë si personë duhet të besoj. Dhe për irë të kësaj idhujtarie, kultit individit, besimtari ndonjëherë e beson atë, në mënyrë të verber. Kjo është e gabuar. Dhe mua më është dashur shumë të predikoj një sër predikimesh në lidhje vetë me këtë gjerë. Mm -hmm. Ose në lidhje për shëmëll me gënjeshtë në daj autoriteteve. Po, që, që e në të në këtë një, të një, të një të E mban mend në atë kohë nuk e di sa ke jetuar në atë kohë. Un kam qenë në 35 kam qenë 20 vjeç. 5 vjeç kam qenë atë kohë. Pra, kam qenë 20 vjeç dhe i kam hasur të gjitha këto uh, fortësa kur vinin mm -hmm. për shembull nga komiteti ekzekutiv, njerëz të rëndësishëm vinin në Korç dhe kontaktonin me ndërmarrjet e, uh, e asaj kohe. Parkun automobilistik apo ndërmarrje të tjera dhe pyesin ku ka arritur plani, rezultate. Dhe të gjithë njerëzit vetëm burreshin. 120% shoku sekretar kemi realizuar në kooperativën e plasës 110% për këtë vit. Të gjitha ishin gënjeshtra. Pra kur vinde një autoritet, më njëherë nzihesha që performoi ajo që ishte në të vërtetë. Kështu ndodhet edhe me në drejtim. Në shumë se ti 10 njërës të vinë e kishë, ose 20, ti thua, vinë 30, 40, të djelave do njerëz të drejtues. Sepse e ke, si thuash, në gen këtë koncept. E ke në gen për të treguar për të shtrembëruar të vërtetën. Për të mburur përpara tyre njerëzve, të cilët ti ke autoritet ose njerëzve në të cilët ti duhet të tregosh që ke bërë diçka, ke punuar ose ke shërbyer apo që të pranojë dhe të vlerësohesh. Po te kapitulli 9 pasor, çfarë ke dashur të shprehësh, burokracia për e postit, postet për jeqma është shpikëri është këmë moment që në shofë se nësi dretu si pastor, jemi në këtë thire të veçant, ndo një herë a jonë ndryshon. Por ne në natyren tonë njërëzore, me ndojmë që derisa sa unë jam në këtë post e quajmë në këtë dretim, atëherë nuk ka person të tider që të mund të më zvënsoj, sepse unë jam mi e bej punën shumë mirë, dhe në kishë jam dugur që jam personi më adapt për këtë punë, për të bërë shërbes në pastorit, dhe ku, nuk ka ndonjë i ri një person që të mund të më zvëndsoj mua, si pastor. Pra, personat të tjil që kanë një fortest të tjil, mm -hmm. dhe që influencon njët në tyre, që janë në leadership, e kanë mendimi që të mos tuten nga istikamis të shtemene, do mos të mos shkëputen nga pozicionit të tyre. Ndërkohë kur për mund të kërkoj atë ta një shërbes tjetër, që mund të jetë me madhe, komëtare për shemblë, ose globale, Ata kanë mentalitetin që pastorët dhe ngelem të gjithë jetën, ose dërtu e zotë dhe ngelem të gjithë jetën. Po në fakt përëndia mund të të rezë diku tjetër ata njërës, dhe mund të i përdorë në trupin e krishtin në një formë dhe një, form një mënyrë më suksesive, më të frytëshme akoma. Dhe duke me nduar këta, prie shmëria e postit, pra burokrasia, kjo forte sërësire, i nëzit këta besimtar, këta dërtu më falë, pastorë që mm -hmm. të thonë që unë jam rratë në këtë vend duke konceptuar pozicion në tyre, jo si shërbes, por si ofiq, ose si post. Gje që në fjanë e përëndis nuk egziston posti. Në fjanë e përëndis egziston shërbesa. Dhe në qovë se ne kemi një shërbes si pastor, si mësues, apo si profeta, apo si ujëtar, apo... Pra, të gjitha e to shërbesa janë në funksion të trupit e krishtit. Dhe nuk janë shërbesa të cilat ne i marim e forca to dhe të themi që unë do të shëndroj deri sa të plakem unë do të qëndrojnë këtë pozicion dheri sa të vdes. Kondërko përëndia mundet që të japë një shërbes më të fuqishme akoma, mund të fuqizohë një dhunti për gjatë viteve të shërbimit, se sa dhunti tjetër. Dhe kur të fuqizohë këtë dhunti më te se dhunti e tjera, ti duhet të përqëndrojsh të fokusohësht tek ajo dhunti shë përëndia, fuqizohë në ty, si pastor dhe si dretuës. Kjo shumë e rënsishma, që leadershipin në trupin e krishtit, kuptoj këtë mënyrë të sielurit të shërbimit të vetë. Një teme e ndjeshme që ke prekur është edhe kritika dhe autokritika. O, oh, ne kemi shumë me qef me kënajsi që në qofë se dekush më katon, të nëzirin për para dhe gjithë kishës. <laughs> si shtemi ne të vendosim e shpadu dhe pasmurin. Pra duke patur këtë natyrë, këtë koncept atëhershëm që në kooperativa bujësore, në dërmarit, duhet të dirë të aji që ka bonte. Aji gjë kështë flok të gjata, aji kështë pantalona ka oboj, duhet tjep të dirte dhe të për para të tërëve për mëkatin e thonjza që ai kishte bërë. Dhe kështu ndodh në një herë edhe në kishë. Kur dikush mëkaton, atëherë patjetër duhet që ky person të dalë përpara të gjithë kishës që të kërkojë falje. Me patjetër. Ndërkohë procesi i disiplinimit mund të jetë në mënyrë personale nga leadershipi, mund të jetë për shembull në mënyrë grupi i drejtimit, kur është pasaj për kishën mund të bëhet për kishën kur mëkati mund, mund të jetë i influencuar dhe në kishë dhe kisha mund të bëhet në kishë por sigurisht jo me atë mentalitet që duhet patjetër të na bësh një pendes edhe të thuash më fani motra dhe vëllezër se un kam mëkatuar për para perëndis për, për para jush dhe të bëj një autokritik në thonjza në mënyrë robotike mm -hmm. pa shkuar tek altari i Zotit pa shkuar tek perëndia pa u penduar vërtet i nxitur nga fryma e shenjtë pa u transformuar për brenda në shpirt në mënyrë që ai transformim që ka erdhur të mund të reflektohet edhe në kishë dhe të thuhet në mënyrë të sinqertë. Pra njerëzit që preken nga ky mentalitet janë të prirur që uh, patjetër duan një zgjidhje shumë të shpejtë, një përgjigje shumë të shpejtë nga ai që më katon. Që të thotë për paradegjithëva që un kam gabuar, ka më falni. Dhe që ndërkohë në të ardhmen ai sërish mundet të gaboj për sënirat mëkat sepse në brëndësi në shpiritin e vetë nuk ka patur një pendim të vërtet për para Zotit. Një pik tjetër e fortes që ti ke shprejur këtu, uh, pika nëmër 4 në këtë liber është spionimi, që në komunizm ka që e nëmëri një. <laughs> <laughs> Qëfar ke dashur të të shprejesh? është <laughs> <laughs> në atyrën e, e, një pjesë e besimtare që ndodhë një mëkat, nuk bisedojnë me personin që ka mëkatuar, si pas fjallës përëndisë, nuk shkojmë për të komunikuar me te duke hapur Biblën dhe duke i thënë vëllai dashur, uh, un po dëshoj që ti po më katon. Mm -hmm. Un kam dëshirë të ndihmoj në mënyrë që ti të shërohesh, të çlirohesh, të pendohesh, por ndërkohë më një herë shkojnë dhe i tregojnë drejtuesit të grupit. Apo i tregojnë pastorit që filan besimtar bëri këtë mëkat. Pra ky koncept i till, ky koncept i till nuk është biblik. Mhm. Mm -hmm. dhe ndonjëherë pastori pranon këtë sepse mendon që duhet të jenë vigilent për kishën, duhet të mbroj kishën nga mëkati, që mëkati më osa pësë një rënje idhur, dhe fillon dhe kryon një mentalitet negativ pastori, një mendim negativ për këtë person, pa komunikuar edhe veta i me të. Po duke kryuar një apsir, duke mos komunikuar shumë e të, dhe duke menduar që ja këtë person më katon, dhe duhet kryon një farë distanca. Përse, vetëm përshka këtë kësa gjerë. Pastori dhe të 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 ke biseduar me personin që ka mëkatuar, ke shkuar dhe i ke folur në mënyrë të hapur këtij personi që ku është në çfarë pozicioni shpirtëror ndodhet ai? Në qoftë se nuk e shkuar, pse vjen tek unë dhe më tregon mua? Unë nuk e pranoj si pastor këtë gjë që ti po më thua. Dhe unë po zë vesh mi shpirtëror për të mos dëgjuar këtë gjë që vjen prej teje. Pse sepse kjo formë e tillë e të sillur, sill për çarin e kish, si e fto, f'to këtë sinda i këture besimtarve, që më katojnë do njërë dhe të temë më katojnë, si janë përsosur, gjithë kush në kishë më katojnë. Kishë është një vend spitalor, shpirëtëror, ku shërohen të gjithë ata që ka nevoj për të transformuar dhe për të shëruar, të gjithë besimtarët. Pra ne kemi jërdu në krishti për të shëndëruar, për të transformuar, për të shëruar nga shdo plagë shpirëtërore e skaluarës. Dhe nuk kemi jërdu në krishti për të atë në tjere që Ky më gatoj. Ky është i keq. Në qoftë se ne sillemi kështu, në formë spiunimi, ne kthehemi në farisej. Kthehemi në farisej, kthehemi në, farise, në fetar dhe duke u kthyer në fetar, fryma e fetarizmit yn në kish dhe kisha bëhet tepër strikte në disa rregulla të forta që nuk lejon hirin e perëndis për të transformuar këta besimtar dhe për të shëruar shpirtërisht. Shumë bekim shpjegime që na dha sonte pastor Ata që kanë interes për të për të lexuar, për të marrë më shumë informacion brenda këtij libri në mënyrë të zgjeruar, ku mund ta gjejnë këtë fortezë të, të, të komunizmit? Mund ta gjeni tek libraria e Qendrës Stefan. Po, në Tiranë. Në Tiranë. Për ata që janë nga jugu, mund të komunikojnë me mua. Dhe është një libër shumë bekim. Faleminderit pastor. Faleminderit edhe ju. Ky libër është vërtet një thesar sepse ka brënda atë vërteta, tjetuara edhe që shpesher këto pranga na kanë bërthyre dhe nuk po e lënë besimtar që të rriten në Zotin dhe të tecin për para. Shumë suksese, pastor. Le të lutë që vërtet për ndia të përdor këtë instrument për shërimin, për transformimin, për ndryshimin e kishave të jetëve tona. Falim derë, shumë kishere. bekim, shumë suksese, pastor. Miq pra, libri në thuj i fortesat e komunizmi të gjeni në librarin e qëndrë Stefan në Tiran, dërko kemi ardhur në fund të programit ton, një uroj një fundjavë bukur gjithve, takojmi të, të shtunë në nashme.